A je lodhë, o bobë? Ja, bab, ja. A po ta pret? Po ka ke unë me kësit. Plaket e me dalë me kërkue. Vallaj, kesh dhe i poshtë të në katë bo, po. A unë Po qysh, qysh unë plesni me kësit e të mu sjell. E vakti kur. Bobë, nale pak, nale po që. A unë që me bojmë një farë derti me ty. Qa e di kur, çfarë derti? Po hajde unë që më nërë ta me kallëzoj ka dole. Se qa ka atë çka? Unë që më të kallëzoj ka dole bojnë Allah. Apo unë që më qik ho, baba. Hajde ja të këto që ka të ne. Hajde nërë dy që i se po pikle shika, pak. Kesh të kësit mire, ma ndërprere. Po, po e pas këtë naqë. Po, kom nisë po plakë, për se. Jep, ja. Allah i ka gjallë lëvëdha. Lo edhe kishe punu, e. Ndave ti, po... Çka e likur, çka ndave, çka është ai farë problemi që e kije? Nuk po di ka më janë nis, as qysh me të kallëzu, bro, bo, po të kallëzoj. S'di qysh ke me marrë këtë farë lajmi. Hajde. Për gëzim është, po nuk di so i pajtimit edhe te, qysh m'ja bo. Hajde likur, qa kuftë. Po e bobën e thira me të kallëzu, një qik e qerimit. Jem të e po që 4-5 herë, jem dashuru në to ka gja shumë. Qik e mirë, edhe kanë livdu edhe katuni ka gja fërë që besa. Qysh po thuhet e mja bo kësaj farë pune, Jo, bo, a bohet kja puna, qysh mja bo. Gabim kë ke hi shumë. Se me qerimin jemi kom bele për para, edhe nuk bën hiq. Ja kem pavra një djallë, edhe jenë mënu më në marue e s'kanë mujtë. Na ti besja mërë shumë dorë që ashtu edhe me që 20 e kusur vjet na jem bele me ta e nuk bën aty hiq, hiq e pe mene me njerë ta. Se s'bën. Pa i ty be vra bob. A dy katun është për të neve këtu. Po, po, pe di veç, 25 vjet ka gja kohë, ka ka shku bro bob edhe. Po, po, bele s'harrohet kur na në res me to si jem. Tash mu martu qysh, edhe s'bohet kjo. Vallaj bre bob, nuk po di, ti bënja qysh duhet që në dorë në Jo, fjet. bob, keq ko ke hijet. Vallaj, keq e mirë, ja kom sy kësaj pune. Qysh duhet Qa i bëni ka në po. folë djali jem? Ma të familje na jena në bele? Vallaj, non, le të kërsosim push ta na unë se nuk është ka ma një heq për këtë punë. Le ti gro se nuk ka punë për ty ajo punë, hajt. Se unë e ndresi Jo, këtë a punë. punë për neve, se po na shtim bele? Vallaj, nuk e di, na jena në bela, nuk jena, non, po unë ja kom sy kësaj pune edhe dorë nuk hjeku. A pe dina e qika që pe don? Aja nuk e dim, po unë e di, e kom po Hajt unë ti gro kryesor le, jam ka pëlqy. ato se nuk ka punë për ty kjo, unë e ndresi këtë punë. Hajt, shko Po ti bëni njere, punë tua. na jena në bele ma të familje. E dim që jena bele, po unë e ndresi këto A sa. je pajtu ti që po don me shni djalin e me kish dy jemi neve? a? Hajt se unë e kryj këta. Hajt se sa punë për ty ajo punë. Krej dy e ka me na kish. Hajde, janem, po dalë namën të ma nej, që e kje zërë atë si kur ke dashuru ashtu, por bele e je veç mron men diçka që me jesë për ty këta. Mirushiti mundet me ndres punë të ajtë. Ashtu më shkoj menja, i ka mirë ai me ta. Kjo punë e zërshme është që jena kom bele e boll veç po i hijem kësaj pune, çka dhe del në fund. Menja është më mërë se ai ka mirë aty me to. Djalem po quhem, ndoshta e kësiti edhe pak e. Jo, lloj, bob, mos kësit hiq, po shko që të punë që të porosita me krye se po të kallëzoj me kon për vete, po e ke krye se për vete me kon për nafak tonë, s'kishe këqyr kësa s'ku. E, unë e kom krye punë për që ta. E, po do të mi krye për mua. Hajde se kësmet i gjinë të rani. Tek ballë zotit. E mëre vëlla, kur më kam pas vra djalin, dit me shi kona dit. E unë thira sëd, tash të bojna llaf qatë punën e tëkëls, çka po bojna. Pa po ngon mua mos e ndrete. Po hajde kuft, fol. Ata to ka bën me ndrua na me cazimin. Po bre vëlla, edhe unë më ka shku menja, ja me shit, ja me ndrrue, se ata tëk me punu nuk më i mo. Qashtu është, ata to pe ndrojna me cazimin. Edhe hjesum edhe pej beleje. Edhe që nuk del kush njëri në këtë dynja me m'pajtue me atë burrë, s'i kisha shti met. A bele vallaj kur të m'zeh damari, jam në gjendje me marrë mamzerkën e me dal me vra hasmin. Mos u ngut. Masi n'vete po t'kallzoj. A po m'ngon? Po bre vlla, fol. A e lom këtë punë të madhit Zot. Po bre ja lojmë Zotit. Ngom ti mua. Zotit ja lom këtë punë e s'dihet dikur qysh i vje puna e hesapi atina. Si kije me kajt edhe ti edhe unë ça ka me ndodh ati. Mos u ngut vllaja. Ti kisha m'pas nja 4-5 mashkuj, pasha 20 pa u bo 24 sahat, pa e marrë gjakun kurrë s'e kisha lanë. E di, e di. Po jem qëllu vetën e. Po me ty gjithë i kom pleqnu punt, edhe qata të thirra me të vetë qysh pja bojmë kësaj farë pune. Edhe vllau qështu po të mëson me ngut mos u ngut, tokën pe ndrrojna me Sazimin. Pa i ditë dhe këpt. Apo edhe largohem, largohesh pej beleje, apo si s'ka kush të nimon, ka krah me të nimu vllau jem. E di bre vlla, gjithmonë paça. Po, po, edhe një herë po të thom këtë punë, leja Zotit ti dhe na pja lom. Zoti merr hak në atë hesap. Hajde koft. U kon mirë me shku me bo llaf me Qazimin, nashta edhe ai është i pëlqimit me ndrrue, edhe të na marrtë ma shumë tokë, nuk kom ça me i bo të na dhashtë ma paka. Po me emër Zotit kom me shkue edhe kom me bo llaf unë dogri me ta. Edhe këtë punë kemi vnue ka pak. Se nuk e di bre, me pun, kesh dje ish mush therra, han raqe, ata tokë me meta që shkret. Pa toka që s'punohet, dalin therra, Kaça e dalin apo merr vesh, për që ata po thëmë na ato pe ndrrojmë me Qazimin, me, me si dakik. Hajde koft, vlla. Edhe unë paça ngu që besa. E, faleminderit nera të rri vllaja. E, vallahin. Vlla. Po, vllaja. Po shkojnë te Qazimi, po bëj llaf me ta. E mos u enti, masi e ludh. Vëllai mirë e kije se edhe një kom po më dhem diçka, e dhe të shkoj atje, ani. Ani, ani shko. Ani. Nasha inshallah është hajrë. Po, po, jo, rabbi, po, po. Hajde. Hajde. Rri që ty e del shash qika ta që në e kafa dhe U bo, u bo, u bo, u bo. Telashe mos. Më dhëmë ky vlla me këto telashe hajt me detaj, ma të mirën mosh. Sholla Zoti na nimon mu edhe atije. Ça me bo? Se shtu ka kjo. Hm. E, pa, pa, pa. A e lodhe bacë? A jo bacit, jo. Jap ja unë. Ka shkoj Oga? Oga, Oga shkoj dhe te një Qazimi që atje, për do tokë diçka. Mu shumë me nrruen, a që atje e kem tokën, e po këqyru m'ja dhonë Qazimit e mos mu enda anena, me do telashen që i kem që ashtu. Po. E. Në mu dhim, mu dhim boll, po qa me bo. A bën me t'vet diçka boll, po më vjen keq. Jo, jo, Kisha vet diçka. Veç fol me bol. Për çka jena n'bele, për çka na i kam vra vëllon? Vëlloi, vëllon, shkon larg me të kallzu për çka, po janë nja, nja dy katune që ka ma larg, e është një Mehmeti. është shtu i njoftun ato katune, është këza i shtirë. E ku keshtu të kallzu, bal, po, po, po. Fol. E qysh doni me pleqnu këtë punë? A është gjallë ai plaku? Po vëllai, ai plaku gjallë është, vllazni ka, po veç një djalë e ka. E kështu i shtirë është boll. E tash s'e di, qysh e bje Zoti, qysh e sjell punën. S'pe dim as vetë, veç ishalla hajr në fund bëhet. Ishalla hajr. A po don ti naj kafe, a naj çaj? Jo, faleminderit, jo, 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 kurgjë, jo, jo. Jo, se pak më ka ra edhe kre, se shkoj ky djali atje, tash të këqyrim qysh po përfundon. Ani ça duhet naj sen thirrëm se mrena jam. Ani, ani bre bal, ani. O, të zotë jetë bala, lëve. Qa po lyp ti gajtë tënë? Qa po lyp? Hop, më e të su, ti zonën. O, la peri zonën. Ma ka vrau mashtë më orë ka shpia. Ah, la peri zonën. Ah, në zofta, pa të vrasë la. A, hasëm. Ti mi ka shqipta. Është e këqyre, a shkaj se. Shkaj po më duhet. Evë që ty be, se lo pa shku dhe herë, mos helbet për shatë qikën. Ujë ti qikë. A ke shkru një ujë të mirë, ajo? Pa valla si dhe kryet sa duhesh se kismet jemi pa punë s'ke qare. O, dhe, qa që i tua këtu bre? O, Sokol! A je qysh je? A je shnash? Qysh je? Vallah, Sokol, dola me një farë punë bre kënej. Po, çfarë pune hajde këft? Një qikë e kesh, qerimi, që s'kish asi qikë, kone edhe po të kallzoj mu ka bo marak farë bre. Jo, po që ke mirë e bëllë, për kanë ashtu? Po për vete, Sokol, se për kanë. Qysh për vete, i një bedek, një vëllar vëllar që sa vjetë. Ai, mati u Ai kona e sërani punë, që ta Sokol. pa as vjen shpreh e punë. Mati në harru ato sene po ngëm. A po shkon të mëset e unë qarrua se ty në bakshish ka gjatë mirë veç Jo, kërkimi. atë punë s'unë e bëj vëllai, jo, s'kam që me shkuar. Jo bë se shkon qysh nuk shkon ti. Ase shkoj, po thashë me bo me tani të kallzoj, s'pa merr mendja Ja, qashtu po. Oj, plak, Po ti njeri. me bëj sa tjetër. O ti njeri, ka po shkon? Ama se po shkoj deri te Rushiti. O ti njeri, mos i shti veti therrë në kam shnosh. Ha, se di unë çka bëj se kur të flas ashtu edhe bëj unë gjithmonë e kom bo ashtu. Pesojmë se të kam më bo kismet. Hiq mirë s'po bën. Se di unë. Hiq mirë s'po bën. Oj non, ka shkej popat? O shkoj te Rushiti që kem. Pse non e le me shku atje? Po baba jet nuk vet kërkan. Ai kryt veti punon. Baba yt kërkon se ka veti, sot as nuk e vet atë. Edhe vllau, s'u pesh, do më na shtim bele edhe me Rushitin. Hajde çika me hi mrena se këto punë i din burrat. Po, Rushitu, Po, hoja, pa je kësaj do burrë. po, po. Po, Selam alejkum. me thërë gjallë të koftë. Albanam, Kush je si? Se burrë qysh jete? Valla, heqe. A që tu ke unë gjëna? A që ty dola me pushu pak, kesh të hije dhe përlaj, sa dhe. A ja dhëmë që ty pak? Ani, ani, mos e te ke unë gjë pja Ha dhe. Mirë se vje. Me, ha bo të koftë. Merhaba. A jeni mirë, qysh je? Marazolla jesh në shtije. Dje me moshko e. Jemi mire, jo? Qysh jete? Nam, shnash. Djelte vete. Po, dhe i këtë Pa dakë po mirë. lodhësha. Të na po bohën ka pak. Ani është tani. Ti që e ke punë? Mirë, mirë. Bash mirë. Vallahi, je marrë dhe pak me punë. Po, haj, koftë, qa Ka koftë. gja punë e madhe bile. Me që sholla haj. Te di që na i kem djelt për martese, je marrë me qumë sit. Po, sholla, Allah ja vruna fokë në hojë. Inshallah, për qik Si qerimit, thuhet, mirë. qerimit berishme. Oh. Po jeni në has me lime ta? Jemi edhe, jemi konë po, kogja kohë e vjetre, djali, u dashnu në qik tina, e je marrë ti me shku mësit taj. Pa i be me met, mësu ko ma mirë, mja qua dhe njerëz ati. Jo se Qerimi, ti mu marrë verdi qysh. këgja jara një me ta ty të shkohet fjala aty. Ai vallahi këgja dost e kam po djalin ja keni mytë. Po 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 kjo është diçka tjetër e ty dosti nuk ta le fal këta, kije për ça me shku. Po e s'bohet kjo punë për Jo bohet bohet. Edhe ti e din që qysh ja bon një far ja bojmë një far dallavere se s'bën pa e marr atë çikë për djalë, se djali ka thonë veç atë çikë kom me marrë. Mehmet vallahi këtë lomshat m'i ke përzie kur s'po muj me ditë ça Jo jo Rushit, unë të kallxoj qe s'nudhë ty ça me bo, unë të qëndroj mas sajna materialisht me pare me krejt, ti me shkue te Qerimi dhe me marrë një lyp për djalë tonin, edhe me bo darsmën krejt. Kur të bësh ti darsmën e të vjen nusja te ti për djalë tonin, djali hin n'çerdek edhe nuk e çplan nusën hiç. Edhe çikën e del te ti thot kjo rob thot ky rob thot nuk o për mue. Thot bo çka dush, se ai djali e din që nuk o për to. Ti edhe e merr çikën, nusën ma bjen mue për djalë temin. Tani për mos me marr vesh ai Qerimi qashtu tani unë ta dho ty çikën për djalë tonin. A bën kështu? Po po e kam i bo këtë farë. E po tash bënë se s'bë pe bo ato, se djali u lidh marakën to, vetvrasje mos valla mundet me bo për këtë punë. Unë e për shta s'po këqyri as mall as po kursej kurgjo. Ishalla veç e funit na vjen. E kuptove ça fola? Po, po, po. Rënë Se na tash nihem e shihem e qysh po vje puna deri te vadja. Vallahi Mehmet, ma ke thyje qafën me qit farë menili, edhe të kam kogja do se kjo farë punë hiç fort s'e po s'e kam pëlqen. Qashtu t'rujt zoti Rushit veç e ti se unë qëndroj mas teje, në krah m'kie të gjithë. Vallahi tutna se. Materialisht e tëna, hiç mos ta njen ty se ka m'u bo mirë. Tutna që funi s'ka me ardhë mirë. Mirë ka m'u bo në emër të Zotit. Veç vazhdo ti. Ishalla bohet mirë. Veç vazhdo e se s'po kam vakt. E haku jot. Qashtu veç ec. Unë mas teje qëndroj, me gjithçka. Hajr koft. Ishalla. E unë ma zoti ora mi. Ishalla zoti e bë hajr në fund. Amin. Amin. E faleminderit se zoti është bereqet. Hajde me të mira. Hajde një shumë mirë. Hajde, alejkum selam. E pasha zotin. Këtë farë dostë kështu me këtë farë menili, me këtë farë ma thej qafën edhe do më shti Koza një u tonë. Hajde. Po, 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 po. Ja, ja, ça bone ti? Vëllon që. Babë që të punë që e bune llaf me Mehmetin, unë e s'e bëj kurrë për jetë. Vallahi babs, as unë me sef se kisha bo, po haku është i menilit, do të një bo babs. Po, a? Pasha zotin, me sef të po, ma thej qafën me që bërë. A ne ta që shtu të ja bojmë pra. E këtë punë, po unë ti edhe Mehmeti, edhe Allahi. Do të ditë tjetër kush je. Besë e kjo me kërku jam i kallzu s'kam. Qartë i leme, ti çu që i gjonë të tjera atë, unë po dal pak. Unë po dal për atë gjonë dhe dhetë dhe sa i vja apet. Kush? Po pas? Po ku e gojë më sije. Mëre që to që, që mrana që ka të kesh. Se po dal dhe, sa ka që atje po kqyri diçka. O bre burrë. Qere më i marrë me punë. Hajli koft. Jam se ta kom sy shpe. Për kanë ashtë. Çikën tonë për djalë tem kismet. Rushit, gjithmonë u konë zakon te ne shqiptarët me çu dikon mësit për djalë, djala vllaja, e je me shku vetë mësit. Vallahi qashtu është e di unë krejt po i rash ma shkurt si rovi edhe pata qef me të ra n'shpi edhe mu ma bo çikën për hajr. Ah, edhe unë masi ke ra ti si shkurt, edhe unë pi bi kismet si shkurt. Çikën me dhonë nuk muj. Çika është e re. Nuk i ka një herë emrin për martesë. Pa e tek është e re, po kem qef me me marrë atë rob. Ty të rrit njerë që më ke bo kabull për mik. Po, unë nuk muj me ta dhonë çikën për djalë. Si kem renet? Qere unë Këtë punë muj me kry edhe ndryshe. Qysh hajli koft. Unë edhe dalë fund sa ka po qes nja dy herë push edhe thëm e bona me Qerimin, ja më nga që ju edhe. Po ma mirë, bëma për hajr vet. Rushit, mbas këtyne fjalëve që i fole, mes nesh nuk ka miqasi. Edhe këtë hanë ishalla nuk ma bën. Une po të them që ma mirë be ma bo për hajr se une edhe qat punë kom me bo se atë çikë nuk e lon pa marrë. Hajde për hajr na koftë kjo miqasi. Vlla, qa u bo? U bënë miq. Miq? Po, kismet. Hajde ishalla për hajr. Ju lumtë të mira unë e juve. Qerim, me qef u bënë miq. Vlla, e zezita u bo. Hajde him nëtë si kam dy llafe me ty. Hajde, hajde, kushtë. Dhe valla bo keq ko ka bo. Vlla, pse s'um le m'ja bo për hajr Rushitit çikën? O vlla, Rushiti na e mur çikën me zor. Qa po thua bre? Po vallahin, edhe puna hiç nuk është mirë. Vallahi keq ko ka bo. A di qa, po i thrras unë vllaznin, e po dolëm e pe vrasum, kysmet pej Zotit. Nalu vlla, na me vra Rushitin e vrojmë kollaj, se kem vllazni t'push sa dush. Po? Po nëse e vrasim Rushitin, qaja çikë na jet vejushkë o vlla. Vallahi ja, qashtu është. Sa e kish qit katun, e kish qit për miq që pe nxen çikën tem për djalë. Po këtë farë pune pe lojmë kysmet me kë e te kqyrim qysh po vjen e mramja me hajr ardh. Isholla vjen e mrama me hajr. Veç vallahi për që ma bën Rushiti qit farë pune, vjen ma merr çikën me zor për djalë, kurrë sytë mos ja pafsha e kurrë hallall mos i koft. Vlla, Rushiti o kon burrë i mirë gjithë. Po valla. Po, por si na bo këtë farë hesapi kështu këtë dallavere ty me ne kisha besu kurrë. Ama kurrë hiç s'kisha besu. Me 24 ples, me bo be për Rushitin, une e kisha rre Musafin. Po, hajli koftë qa koftë. Ishalla e mrama vjen me hajr o vlla. Amin ja Rabbi. Amin. Në një kongë se kemi në nuse. Shë gjelem këtë punë me dallavere kemi nisë edhe koha po na merr. Po koha e lig, e lig pak. Po, isholla Qerimi se merr vesh këtë farë dallavere tonë, ja përzim në unë, sa të qysh aty për hajr t'koftë çika e Mehmetit jene. Ma po vetë sot anisa ka tunë e merr vesh e kallzojnë. Ja pështillën dy qyshe, nashta... Ma puna lluka më bo veç. Si vonë e merr vesh. O, Rushitu! O, hajde Mehmet! O, Zhanko, qysh je si je, a je mirë? Vetë një që ty se kem, kem pak të net me lonë që ty. E, hani mirë shumë. Pas ke nisë vode. Po, po. Hajde për hajr, na kofte. Hajde isholla për hajr e me gëzim. Për hajr. Për hajr, për hajr. Mirë pas ke bo, shumë Rushit. Po, po. Vodet mirë pas ke nisë. Isholla në Roma në vjen Isholla, isholla. Po, më në emër Zotit bëhet mirë, vjen mirë, qallë mirë, qysh je. Jo, jeni mirë. Mirë. Djeltë. Je përgatit mirë. Po, po, dej diku, po. Qa mos të kesh diçka, unë të nimoj, çka, qa duhet? A kualta, diçka? Po, ma krye, dhe që isholla, isholla hajr. Isholla, po, po. Po, po, isholla pas ke bo mirë shumë. Bash mirë. Ty hallall Zoti ta dhoftë se mirë e ke sjellë. Rëshet mirë pas ke bo shumë. Vallahi me qef nuk e boni këtë punë po si me zëja. Hallall të Jam unë ashtu se Bash po i mirë, thash. bash mirë pas ke bo. Thash që ku më kallzu hash vllazni llakut e miq ashire Qysh e ke bo planin, qashtu pas ke mu ke bo bo. miq me. Mirë shumë. Po Mirë. e po i thash tash qes me jep tash u ku me dash tash me qit push tash e me qep që Mirë i pas ke Ma thonë po. lënë qikën Mirë. Qashtu edhe ja bona në fund. Mirë. Edhe vodën e pas ke nis, Edhe mirë, vodën ke e kom nis, përgatit. veç ishalla e mrama na Ishalla, ishalla. Ishalla mirë shumë. A burrë më ke dole aty, një punë të madhe më ke kry. Valla baba i Pa zotit ke, se unë mirë s'u shumë. s'besoj që botë ke punë veç. A jo, po bo. ma jo, pak qëtu. An, S'ta rrefin qëtu se jo. S'po, s'po hapëm fort. Se vëlla edhe moti pak e. Moti po na me po edhe qysh, qysh e kemi Se nis. moti tani më shumë, e ishalla na del mirë. Ishalla, ishalla e mrama na vjen hajr se. Sokol, Hajde. ca të ka porosit baba, qashtu bëne. Kismet ki me ki, në babën Apo e ngaj. Në Po, po qysh e thëmë E, në kismet kë, mirë, mirë kem shumë, ngërmu mirë edhe. shumë, mirë shumë. E që tash kam dës për në me. E po do më bo dosta. Edhe jemi konë dosta, e dostar, po, Po, po. me rushitin mo. Ishalla. Allahu na ndihmoftë, Allahu na ruajt, ishalla e mrama na vjen hajr. Ishalla, ishalla, veç për hajkufte, ishalla. Se, po që kam kismet. Ani, Ishalla, në fund na vjen hajre mirë, pas ke bo bashkë. hajde me fmira. Hajde. Selam. Ditën e mirë. Hajde ditën e mirë. Ishalla. Ditën e mirë për mirë. Valla babë zi veç. Allahu djalem. Valla babë qikën e Mehmetit e ka lëvdu këtë katuli. Për qikën mirë dhe E shpis. mirë po thuan, po veç ishalla nuk u besatue me kanë. Inza se, E atë të bëndi. po bohet mirë. Bohet mirë. Valla qysh po më duket, as nusja, as qeize s'ka ka përbue. O Bob! O Bob! Hola djalem. Hajde, hajde desu e pak. A go djalem. Nusja nuk ka përbue. Hajde koft. Oj nuse mere mantillën e që në faktonën. O bacë mu që të më kanë martu. E ky djali as nuk ma hiki shamin mu më qyrë kush jam. Hajde se din kë ma mirë, po Po mu Merë bo ce mantillën. bali që të më kanë jep. Nëse je rushiti mu që të më kanë jep. Hajde bre bas se dy rëshita ene pas kanë gabuar dasmorte. Valla Hajde, që se kjo na po faktonë. do këtë martes me dollovere. Me mantilën dhe shkyrë, mos vanjo ma shumë. O Rushit burri, faleminderit shumë se valla gjitha kom ditë që e kom burri mirë Me dhe metën e robin ta puna qysh jemi marrë vesh, mirë shumë, veç ishalla fundi na vjen hajr. ishalla. Se vallahi qerimi boll boll i shtirë Jo, më është. nashta e gjojmë dikë, Pasha naj Zotin. hoxha, naj, Ne marrë naj vesh. fleshnara, naj, S'ka milion me këta. nashta e Tutna bojmë, që ja bojmë një gjilerë. tutna që ka me na vrajë njeri. Jo, më nashta Allah zoti. Vallahi qysh e njohu një të pabesë madhe Ti e kemi. pas ke e krye punën shumë mirë, Po po veç me me mujt me me çuan e një dhe qysh me. ja bojmë diqysh. Para se më bu më e madhe. Kena me ja bo kësmet Allah. E, Qikën teme kom bo gati, e ishalla shumë, hajre, she hajre. Për hajr na koftë ishalla. E faleminderit prej teje E shumë, mu më dhonë iz, Iza prej zotit. se këgja vonë. Ishalla hajre, shkon me faqe të bardhë. O, djelem, Po, po, hajde ta kapu baba nusën. po që erdha, erdha. E, bismillah. Që i kesh nusja jote e për hajr djelem. E nuse, pas ke pas na fok. Edhe ke qenë që izin hazër, edhe djalin e mirë. Edhe vetë ke mirë më mashallah. Në atë rast të dush se nafaka jeme je. Që të kemi jetu me mue. Oj vjehër. Hajde çika. A muj m'u ul qëtu pak me ty? Unë gjë çika, unë gjë. Ko me t'vet diçka. Fol çika. Çfarë fisi jeni? Pse po të vine çika? Se prej pramshit jam tu menu as me flajt s'kam mujt. Se dje kur shkova te familja tjetër ai ke emrin Rushit e këtu kur erdha apet s'po di martesë me dallavere. Jo çika eme. Na jena familje e mirë, i kena 20 copa lop, kena dhen, që ky djali jem është burri jot djalë hasreti, një çikë e kom pas, vjet e kom martu, E mirë je ti që kem këtu. Ama ato ku jam thonë, ku jam dhonë unë që më ka dhonë Oga, ato ardhë edhe një nuse tjetër. Se na ka ndrru e më ka thonë që krushqit janë habit. Jo që kem e ti këtu je, je. Këtu je te na ti. Edhe mixha më ka kallzu që jën kon bele me një familje, me një farë Mehmeti. E ma kanë vra vllaun ata tani qata një martesë kagja me dallavere po duket. Qysh e ka ky vjerri jem emrin burri yt? Çika jeme, burri jem e ka emrin Sylë. E ata që ta kanë vra vllavin janë tjetër mahallë. E a nuk është adeti unë me shku te aga me fol me të se kagja dallaver po m'doket. O çika jeme, na ty kena me çu mas dy jave. E pse mas dy jave, na e kena pas adet nona e mas një jave u shku te familja e vet. Na shalat e kena adet mas dy jave mi çu nuset te t'vet. Mos u mërzit ti mas dy jave çojna te aga, te familja jote. Çu moj nanë bëne do bukë e tash po vi edhe une. Ani qe po çona Haj çika nanë s'ka dale. Mashallah t'koftë. O ti mire, po. Nusja, mirë se erdhe. Po. I kam dy fjalë me ty. Hajde. O ti mire, po. Nusja po kujton që jena na ata që e kena vra djalin. Tanaj? E tash nuk po, nuk po kujton që ashtu që është. E unë i thash, vje, vjerri jot e ka emrin Syl, e na krejt familja duhet me ndru emnat. Po, mirë paska thonë. Bash mirë paska thonë. Edhe unë tash merrna vesh me to edhe kryhet kjo. Ani ti mire. Ani. O, hajde vlla. Ja bujt o do. E ka dole. Që je zvedh, që që o bo diçka. Vëllai kesh zami mu fol. Allah ta pas bo kabull. Ta me një rabbi. A pe këna, live në fjala. Po, shokët do miqe, veç diçka do fjalë, diçka të papëlqyeshme. Hajde kë, që ka bo aki? Jo veç në xhami, po krejt katuni, ma holle katune, diçka për qicikën që ja dham. Po? Ati mikut, diqysh. Rushiti e kish pas me dallaver. Hajde këft. Çikën e kish çu te Mehmeti. Te cili Mehmet a vëlla? Te Mehmeti qaj që na ka një gjak borxh. E u Rushit. Ka dalë, mos u nxe. E u të marrë zoti. Mos u nxe, ka dalë. Po i vallahin, bilahin, veç mos e pasha, se pa e vra me dorë tem kurrë s'e la. Po e pashë vëlla edhe me zër ma mura ditë. Vallahi mu dok që kulmi xhamisë më ra kryre. E u çam pas ka bo. Gjushin me do fjalë ka erdha. Një ditë pi dish të shku dhive përpjet e po. pash djalin e Mehmetit. Po. Ai pas ka pas me gjerë me këqyr çikën tënë. Kjo çika jonë e mirë, Po, qa? ka lakmue. Po, po. Po qysh ka pas ai ftyrë me ma marrë robin tem e me çu në gjetjet e hasmi. Sha zoti. Po kjo zbulohet o vëlla. Zbulohet po, të këqyrim ça po bëhet. Luj e mas kryet e bullit. Në të koft Mehmeti i zoti, këtë punë le ta bën kabull. Na me qitull, po shkojmë te Rushiti. Hajde po. Hajde. Hajde, hajde koft. Ah, Rushit ma rrëf zoti. Në lamni jo që bëresh se nis me ardhë, ata janë kallabllak, ai Qerimi është i egër, pasha zotin, Po. nuk o mirë me na gjetë dyve këty, po, Po do babe kum di që dallavere dikur dalën fush. Po e vallahi babë se kum ditë unë po Minili ma ka thye qafën. Po, nuk e Po thirre qat nuse tonë t'ja them. Po i grue. Hajde del te qëtë. Po do babë. E po dolna, po dolna, mal po rrim do ditë. Se s'bon me nejt këty. Gjithë të m'ja bon. Hajde Hajde dhe babë. Qyra ata beresht një nis me ardhë, ata janë kallabllak. Na po dolëm pe ara ja pe mali do ditë po rrim se nuk bën me nejt ty. E ti kallxoj që nuk jem burrë aty, jem dalë dika, mos që kallxoj ka, ka jemi dalë. Mos tani në babë, këtë punë e kitë kryme. E qashtu? Qashtu mos harra pra, s'na përshim ka dalë. Në ma babë me mirë po me O, që qanë e qanë, që më nënë që të rrion e ty. O një besatu me një djallë tjetër. Ti për më që të s'kam bërë. Ku janë burrat? Jenë dalë që atje nora, E ku na jete? e Rushite. Oj çik, na e dim që Rushiti s'ka pas si kur. Këtu ka diçka. Ti ka zënë në besë neve është lirë. Bac Qa- me na qa- kallzu se mu më plasë zemra. Bac, nëse më jep një besën e Zotit, ju kisha kallzu diçka. Veç fol. Unë jam çika e Mehmetit. Qa po thua bre? E çika jote është për vllahun tem. E, o Mehmet, plaqin syt me Rushitën e pasan bo vlla dallaver. Po qysh da kam bo dallaver. Oj bi, thuj Rushitit me gjithë djalë, bili Rushitit, pe sëtit jem bele, ku që, pa të vrarë nuk e la. Vlla, ecëm. E kryme është ke punë bac. O djali jem, nuk ka mirë të këto ditë janë të nemne me punue. A pe sheh edhe kohën, herë fsofte, herë shije, herë dielle. E jena në bele djali jem, nuk bën me punu, duhet më mshefti. Hajt bre non po çfarë bele, ai që 25 vjet u bu. Ja u ka vro baba më të men moshën. E kur nuk kanë mujt me na marr hake, po thua më ruaj, po kush me të vro? S'ka për ty në që qesin pushkë. More djali jem bele jena duhet më rujt. Jo, më çfarë të rejtë na më rujt hiç. Nas. As u rujt baba, as ku më rujt në kurrë. Se kem problem në atë farë pune. Ani djali jem, ani po, më rujt u kanë mirë. Aj, s'na zënoj, vrat. Ma vrajtën djalin. Dhit, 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 Ah, dhit, djalem, o më lam pa djal. dhit. Eh, Na zënoj, mëre, kush ka që na zënoj kështu? Mehmet po nëj fort burrë. Po, është na zënu dhe më zënu, zoti që ke bo kështu qa bone ti kështu kush jeti. O, ku në djalit tem e mora, edhe dredhin se ma ke bo me Rushitin, ja pa shkojë. Kur me talon që to s'kam, ta dish. Qikën dhe jush Por që ta na thëj shol, kur me talon s'kem, kë me të farua dej, dej në fund. Lala më konë mirë na me vlagu edhe pe katunit tonë, se pasha zotin më shëtë mos pa na që të nuqa, më prit najse. Nga ti ka zirë Sholla s'ka zëna e najse se, vallahi, rrezik jem në kësaj, se ata që sa cilën besht. Se janë që mos po bëhet nomi me zica, ai, si dihet. Ata si të nazatetin na vrasin në vend. Veç me nejt do nejt nëpër mal dikur me punë si Po shtëpi që diçka pak a largohen shumë. pe katunit tonë krejt, e do ditë s'po sjellën kësaj të heq. Ani po janë si dika pro tash ka të Po, dish. po, hajde, hajde. Se çfarë për pije dregot. Vallahi, atë rëshite me gjithë birin. E sa te. E sa te. Ah. Jo, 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 me tu bile. Ata farë qafirash. U pasha 20. Pasha 20.